I kthejemi në studio, gati 227.000 shqiptar, vitin e shkuar, morën leje që ndrimi për arsye punësimin në vendet e bashkimit e Europian, këtu nuk përfshim mbretërinë e bashkuar, apo shtetet e tjera, apo në rastet kur shqiptarët lirshëm e shkelin pikërisht të drejtën e tyre, shoftë edhe si turist dhe zgjedhin që datë periudhë ta shfrytëzojnë për të punuar. Ndërkohë, lejet e punës në vendet e bashkimit evropian shohim një rritje të ndjeshme vitet e fundit në Gjermani ku duket sikur është rikthyer ai cikli që ishte përpara pandemisë nga 11.066-2019 në 17.800 këtë vit, por po ashtu çuditërisht vendi i dytë për leje pune që jepet në vendet e bashkimit evropian, sipas të dhënave të Eurostat, është Malta me 3.900 shqiptar që kanë marrë një leje pune për të punuar atje. Dhe unë kam ne sin të lidhem tani në studio me Eduard Muçën, i cili është një ish koleg i imi, të cilin sot e gjejmë pikërisht në Malt. Eduard, mirë se vjen. Mirëmbrëma, mirë se u gjej. Tani ne sigurisht njihemi edhe kemi diskutuar pak a shumë, por dua që të bëjmë të rrisjellim në vëmendje sot ti punon në një resort në turistik në Malt. Na trego pak më shumë me çfarë merresh dhe si arrite që të gjeje në kontakt për një punë të tillë. Aktualisht unë punoj si night manager dhe duty manager në një resort në Malt, është Aura Palace, është një resort me 560 dhoma. Si e gjeta, të them të drejtën, do të thënë, unë kam pas aplikuar më përpara, por ishte edhe një moment që i thash stop, sepse do e gjeja pikërisht ato që unë ndihesha më mirë që të bëja. Dhe kur më një nga ditët mua më vjen një email që më kërkuan për një intervistë, unë as nuk e mbaja më parë. E që kisha aplikuar kohë më parë të kjo kompani. Dhe pas intervistës, do të thënë pash, ok, vendosën që të më rekrutonin, isha pak në dyshime, do të thënë, por sigurisht duke marrë parasysh pasionin dhe gjithë gjërat që unë kam për turizmin, e vendosa që ta pranoj. Po ti ishe në kërkim aktiv për të punuar dhe për gjetur një vend pune jashtë, duke qenë se kisha aplikuar në shumë vende, apo thjesht ishte një nga aplikimet e tua? Jo, unë kam aplikuar, kisha pëthuar se gati një vit që unë nuk aplikoja më, sepse nuk kisha gjetur ato që unë doja. Pra ti nuk është e kërkoje, nuk është e synoje emigrimin në vetë vetë, ti kërkoje thjesht mundësi. Jo, absolutisht. Po, doja thjesht një mundësi për të shpalosur, për të esim më parë me ato që parë unë kisha në mendje që unë doja. Por ndërkohë, përse Maltën dhe jo Shqipërinë fjala vjen në të njëjtën fushë? Besoj edhe në Shqipëri pagat, ndoshta më ndihmon edhe zonja Zika, janë rritur për menaxherët e hoteleve? Po, patjetër që kanë një rritje. Kryesisht struktura tjera drejtuese kanë gjithmonë një rritje përpara se të rritet paga. Po të krahasueshme me vende si Malta pastaj? Unë mendoj që duhet të jenë të barabarta me Maltën. Malta, Katari, këto, pra i kanë të barabarta çështjet e duke krasu standartin jetik në vëndin me pagën. Pra, një pagë 2.000 euro në Katar është një pagë 1 milion lek në Shqipëri, sepse atje kafja është 10.000 lek, tu është 1.000 lek. Pra, Eduard, pas krasisht që Shqipëra ka një standart të lartë, ky vënd ka një standart lartë, nëse ti merë të rogë, në fund të muaj të të prënë kaqë, sepse i qenë shpenzimet. Pra, duhet marë parasysh në cilin vënd jemi, sa është standart jetik, dhe sa është paga, dhe ja vlen të punohet dhe të lësh vëndin tonë, për këtë pag, për të shkuar aty me këtë pag, ja vlen atëherë kur ti arrin të kursesh dhe kur nuk del barabart me shpenzimet në fund të muajt. Pra, kaq fitim, kaq shpenzim. Për të dhënë mundësi edhe Skype-it gjithkaqe. Dhe pikërisht, domethënë unë nuk jam dakord, sepse unë domethënë unë një vit kam që jam këtu, unë në Shqipëri kam qenë dhe kam punuar me vite të tëra. Nuk jam dakord me çfarë zonja dhe tha, sepse në ratë parë pagat nuk janë të njëjta. Dhe më thëmë pare se çfarë, gjithë cili pagën e ka të vetën personale, absolutisht, edhe i ofrohet në bas të sa përvoj ke dhe çfarë punë të donë. Sigurisht nuk merë direkt atë pagë që ti pretendon që të kesh. Por përse për këtë pjesës pastaj të kursimit, shkot, gjithë e din që kur je jashtë Shqipëris, në gjithë tonë që
do paguash qirat, do paguash ujë, drita, do paguash të dhe po prap të ngeli që ke një sos në Shqipëri. Jo, nuk është e vërtet. Në Shqipëri, edhe pse ti nuk je në shtëpinë tënde, paguan ujë, drita dhe konsumi që e kemi edhe këtu, në Shqipëri mua nuk më ngeli asnjë gjë në punë mua. Edhe pse në Shqipëri të han edhe se bebet dhe qokat familjare dhe stili jetës dhe shoqëria. Se un kam jetu jashtë edhe prandaj fola nga një eksperiencë që kam jetu jashtë. Stilin e jetës do e bëjmë njësoj si atje si jashtë nuk bëhet njësoj, jashtë vetëm punë. Kam qenë jashtë, mos më tregos si është jashtë. Ti the që je në fillimet e tua Eduard, por e mendon që ta vazhdosh gjatë, të qëndrosh gjatë atje në Maltë? Shko, un jam për të arritur për eksperiencën time për të bërë akoma dhe më solide, për të marrë më tepër përvojë, të cilën në shumë pak kohë, do të thonë un tashmë e kam të gjithën, sepse duke patur parasysh të po menaxhon një tur në cilin je vetëm aty dhe duhet t'i dalësh përpara dhe janë diku 1500 klientë cilët ndodhen në hotel. Dhe sigur gjithë cilët vjen vetëm për një ankesë vogël janë 1500 të tilla. Por problemi, do të thonë, unë e mendoj që të sigurisht që të rikthehem në vendin tim, se unë nuk është se vendosa tani në këtë moshë jam dhe të pra synimi jot më shumë se sa paga është eksperjenca që ta grumbullosh për ta aplikuar më pas në Shqipëri. Absolutisht. Nuk është se në Shqipëri, në eksperiencë nuk e kemi, por duke marrë parasysh që ka një stil tjetër të punuari në turizëm që kanë vite më përpara që e bëjnë dhe ka një mundësi komplet ndryshe për sa i përket turistit. U thonë këtu e kam mësuar shumë atë pjesën që se si ta bëjmë atë klientin që të rikthehet, edhe nëse nuk është i kënaqur. Një pyetje e fundit, Eduard, ishin sipas shifrave të BE-s mbi 4000 shqiptarë të cilët janë me leje qëndrimi për punë në Maltë, konkretisht të gjithë në fushën e turizmit janë punësuar, apo është një shifër edhe më e lartë se sa kaq? Jo, janë në shumë fusha, sigurisht në Maltë, me sa unë kam informacion, më shumë janë në industrinë e ndërtimit dhe në industrinë e turizmit sigurisht, gjithashtu edhe në e-gaming. Okay, Eduard, të falenderoj shumë për këtë ndërhyrje dhe që ishe me në Insider. Falenderoj ju, gjithë mirë. Ndërkohë, sigurisht që presioni nga jashtë, siç e përmend, vazhdon të jetë. Nuk bindet dakord se Eduardi me shifrat që të del apo nuk të del jetesa. Megjithatë, përderisa shumë njerëz shkojnë edhe familjarisht, Mirilda, i del jetesa për të shkuar edhe për të emigruar jashtë? Do më lejosh të përmend vetëm një histori të shkurtër personale. Unë kam jetuar 3 vjet në Vjenë. Dhe kam jetuar mes 2011 dhe 2013 në vitet kur trej gjuj punës ishte shumë i konsoliduar, fluksi emigrantëve në Europën qendrore nuk ishte kaq i masat që është tani, e me radhë me radhë, dhe gjithashtu jam gjithmonë me valixhe gati për një shtet tjetër që ne e shohim ëndër tre çareku i shqiptarëve, siç është Japonia. Por kam zgjedhur të rri në Shqipëri. Kam zgjedhur të rri fëmijët e mi në Shqipëri, edhe pse sistemi arsimor në Japoni është vite dritë larg me ne. Apo dhe me Austrinë, që të jemi të sinqertë. Dhe unë njoh shumë gazetar, shumë drejtues bankash që kanë lënë Shqipërinë me pretendimin që jo se u ka munguar rroga, por se kanë dashur një sistem arsimor më të mirë për fëmijën dhe kanë dashur një sistem shëndetësor më të mirë për familjen e tyre. Pra këto janë dy elementët që shqiptarët e mirë trajnuar për tregun e punës, me kapacitete dhe burime njerëzore shumë të kualifikuara, kanë zgjedhur emigrimin. Por mbeten emigrant pavarësisht dëshirës dhe mundësisë që ata të kenë kushte për fëmijët e tyre. Por një drejtor banke nuk shkon asnjëherë drejtor banke në asnjë vend tjetër dhe për këtë të jemi të sinqertë. Një infermier i yni që mund të ketë qenë një infermier me 10 vite eksperiencë në spitalet tona nuk shkon asnjëherë infermier në spitalet e Gjermanisë, po do shkoj të punoj punojnë shërbimin në shtëpitë të moshuarve. Që do të thotë, edhe dëshira dhe sakrifica që këta individ bëjnë për hir të fëmijëve të tyre, shumë shpejt do i kthejnë pas, sepse po e kuptojnë që edhe fëmijët e tyre, pavarësisht se sistemi arsimor i atij vendi shumë më i lartë, fëmia e tyre është fëmijë emigranti. Është shqiptar.
është shqiptar, për të rëndësi ka, mund të jenë edhe nga vend tjetër Ballkani, por po flasim për mendësinë, sepse ky qarkullimi i popullsisë në nivel botëror po sjell probleme të jashtëzakonshme dhe ne shumë shpejt do fillojmë edhe të kemi edhe kriza identiteti, shoqëritë e zhvilluara, kush janë, nga janë, pse janë. Edhe agresiviteti pritet të rritet pikërisht për shkak të mosdijes se kush jeni dhe ku po shkojmë. Kështu që kjo gara për kushte më të mira për fëmijët, jashtë kemi dhe atë përpjekim pasaj këtu hym të mentaliteti shqiptar që jashtë mund bëjmë punë edhe të rëndomta, por kur vim këtu sillemi si bosa, që t'ju tregojmë kushërinjve tanë, parefisit tanë. Po të shumë si ka, do më të ne kemi dhe këtë pjesë të mentalitetit e cila bën dëmë, sepse po i bën një reklam të panevojshme emigracionit. Sepse ai që jeton këtu, mendon se shikoj erdhi ai, është i veshur firmato, ka makinë, shpenzon. Teoria ime është Facebook dhe TikToku janë faktorët kryesorë që nxisin emigrimin, sidomos të 10 vitet 12 vitet. Ato janë në manifestim i mendësisë. Pra i bëhet reklam, i bëhet reklam një gjëje që nuk vetëm ekziston. Dhe jo, ekziston, po ekziston e kundërta, nuk ekziston ajo që shitet. Megjithatë, kështu që un personalisht, pak është cikli i emigrimit duket sikur nuk po thyhet. Shohim nga 20.000 plus shqiptarë që nuk kanë ndonjë shitur. Ai ka shitur me shtëpi dhe ka lënë çdo gjë sepse do gjej tokën e premtuar andej e ka pak edhe të vështirë dhe përsëdër. Për të rikthyer të rikthehet edhe po dhe pastaj do t'i thonë edhe njerëzit pastaj po shpinkuaj kasën u deshën lek. Personalisht kam zgjedhur që fëmijët e mi të rrit këtu dhe në shkollë publike mundësisht. Harrova t'i bëj një pyetje djalit, sa orë punon si menaxher, sepse ka është menaxher natë, ishte menaxher natë ka gjithnatën. Punon gjithnatën dhe mundësisht mund punoj edhe më shumë. Pa dash. Po pak nuk e merr, nuk e merr pronarin telefonin me presion, ëh. Menaxheri tek ne nuk punoj ne shumë gjatë. Nuk ka rëndësi ajo, sezon veror ata s'kan orë. Po lihet ky vend. Po vi delegojm punën, po nuk ka natyrë të gjatë. Po lihet në menaxhim të njerëzve, jo të duhur për të marrë ca shtresa të tjera që ata do jenë të kualifikuar në vendet e tyre dhe do vinë këtu në nivele më të ulta dhe do përdoren, sepse në fund fare dhe vendet e zhvilluara nga puna e migrantëve është zhvilluar, nuk është zhvilluar nga vendalinë. Edhe ne ndoshta do na vidi ta të zhvillohemi ndonjëherë me këtë lloj perspektive. Por nuk është kjo e duhura. Edhe nisëm më parë edhe diskutimin një nga faktorët ishte çështja e pagave, këtu kemi marr pagën neto në Europë, sepse shumë shpesh flitet për pagat bruto, pa arrojmë që ndonjëherë edhe gjysma e saj taksohet. Në Gjermani 2741 euro neto, në Shqipëri shifra fundit 586, Greqia gati 2 fishi jo, në Italia 3 fishi. Kolindo, janë të mjaftueshme 1000 euro për një familje për të emigruar? Si një pagë e cilën ai mund ta ketë në vendet e Europës. Nuk mendoj se kemi të bëjmë me këtë lloj niveli pagash ai në vendet europiane të paktën. Mendoj që ajo analizë të cilën shqiptarët duhet të bëjnë para se të migrojnë është sa para i mbesin kur zbresim shpenzimet. Kjo është analiza në cilën ato duhet të bëjnë paraprakisht para se të largohen. Por mendoj që është një trend i cili nuk ka ardhur vetëm nga marketingu. Mendoj që kemi të bëjmë edhe me kushtet tjera të cilat lidhen, jo vetëm arsimimin e fëmijëve, por mund përmend shëndetësia, siguria, të cilat shkojnë... Shqipëria bën pjesë tek vendet e sigurta, të cilat, për hir të vërtetës. Të cilat, por mendoj, të cilat janë element të cilat ne ato i shohin edhe në perspektivë, cilë është shërbimi shëndetësor të cilën marrin të moshuarit, të cilët, cili është shërbimi shëndetësor që marrin të moshuarit këtu, krahasimisht me vendet e tjera të Europës. Pra është një ikje e cila vjen, mendoj unë, si një perspektivë më e mirë jo vetëm për fëmijët. Nisen padyshim dhe mendoj që ky është arsyeja kryesore për cilën ato nisen. Pagat mendoj që janë në momentet e atyre të cilët ne analizojmë si të papunë në Shqipëri dhe zgjallin të largohen, por në momentin kur kemi të bëjmë me profesionistë të cilët realisht ne po shohim që po largohen familje të cilat kanë qenë të konsoliduar, pra kanë qenë profesionistë të konsoliduar në treg, këtu lind problemi dhe pikpyetjet e mëdha pse po largohen. Dhe këtu pastaj dalim në këto element të cilët janë, siç e përmend arsimi, shëndetësia dhe elementë të tjerë të cilët lidhen me mirëqenien dhe pikërisht kushtet e jetesës, të cilat ndoshta Shqipëria nuk t'i ofron, por në vendet europiane t'i ofrojnë, qofshin edhe vendet të tjera, sepse shqiptarët nuk po largohen sot vetëm drejt vendeve europiane, por shohim trendet të cilat, trende lëvizëse të shqiptarëve edhe në vendet të tjera, edhe në Amerikë dhe në trendet të tjera, të cilat është një trend të cilin t'i e shetë të rinë. Pa dyshim, të rinë mund të qëndroj faktit të cilat ato në përmjet marketingu që shohin, në përmjet asaj
atyre familjarëve të cilët janë larguar më përpara. Sot po shohim që jemi në një periudhë në të cilën emigrantët e viteve 90-2000 po tërheqin tashmë familjarët e tyre. Pra jemi në një stat të dytë ndoshta mund të them të emigrimit, të cilin po shohin. Ndryshoi mendësia që ata punonin ande dhe i sillnin lekët kesh të thata këtu, dhe sa të punoi unë për atë që është atje më mirë po e marr të punoj vet. Qëndron edhe kjo. Ka diferencë shumë drejt në mosh. Po prindi mos shkojnë me 3 muaj, shkojnë me 3 muaj, u rritin fëmijët dhe ju kthehen. Jo, leva për arsye fizike. Mendoj që arsye mund të jetë nuk e shmangësh dot fare sepse ka shumë familje që zgjedhin për një eksperiencë të ndryshme të jetës. Megjithatë, se më duket sikur po dalim në konkluzionin që Europa është një lloj me Shqipërinë, sepse në fund fare atë pagën, por nuk besoj se jemi tek konkluzioni. Unë mendoj që janë një dy shqiptar me 586 euro nuk mbyllin dot muajin, jo më të blejnë shtëpi, nuk paguajnë dot qiran dhe asgjë. Kurse dy shqiptar në Gjermani jo me 2700, po me 2000, po themi, e paguajnë edhe qiran, me çmimet e shtëpive. Çmimet i kanë edhe më lirë. Angelo, me çmimet e shtëpive sot në Tiranë mendoj që ato e blejnë një shtëpi jashtë. Në momentin kur largohen. Po. Të pastaj është çudia tjetër treguton. Po. Dhe kjo është ajo cilën ne mund ta shohim sot. Mendoj që qëndrojnë të gjitha, pra nuk mund të themi sot se shqiptarët po largohen vetëm për këtë arsye, pra nuk janë vetëm pagat, por janë edhe mundësitë e punësimit. Tani të jemi realist, kemi disa profile pune të cilat nuk vlerësohen në Shqipëri, aq sa vlerësohen në vende të tjera. Ju përmendët IT-n, mendoj që shumë më shumë vlerësohet në vende të tjera. Profilizime të tjera të cilat vijnë, sot po largohen edhe studentë. Pra po largohen të rinj të cilët po ndjekin studimet atje dhe janë një kapital pune për ato vende që largohen dhe ato nuk kthehen më në Shqipëri. Në momentin që ato investojnë shkollimin e tyre atje. Ky është aksioni i jepmer. Vërtet ikin këta ekspertë tan të IT-s, por po të shohim shifrat, kemi shumë nomad digital që punojnë në Shqipëri dhe vinë dhe do thua se sistemi fiskal shkon në vendet e tyre. Pra ata shqiptarë, ata japin punë për kompani të huaj. Kjo është zgjidhja që ne timbajmë fizikisht në Shqipëri, po ai është kontribuojnë në vendet e tyre. Ai është konsumator. Që pas pandemisë nuk është kam një tërheqje shumë të madhe të sektorit të IT, se mund të themi në 100 punonjës mund të merr 1-2 që sepse punojnë online. Punojnë online, nuk e kanë më të nevojshme. Dhe janë shumë profile pune, tash që ti mund ta bësh punën edhe burime njerëzore. Mund ta bësh shumë mirë online, nuk ka më interes të marri europiani apo kushdo tjetër të tërheqë andej. Ato çfarë unë mendoj ose çfarë unë kam parë ose kërkesat janë pozicione teknike që po kërkohen akoma më shumë, hidraulik. Zanate të cilat ne vetë kemi mundësi. Po prodhon Shqipëria në këto profile, unë mendoj që shumë prodhon individ të tillë, të cilët janë të kanalizuar në këto profile sepse nuk mendoj se sot ne kemi arritur ta kanalizojmë tregun. Po eksportojnë. Po eksportojnë. Po është e vërtetë sepse edhe ata që kanë qenë profesional në Shqipëri, sepse janë agjencitë të cilat i kërkojnë po ashtu profesionistë. Agjencitë e rekrutimit patjetër, se këto lidhin kontrata me këto shkolla, se është shumë e thjeshtë. Ata janë biznes për të marrë para. Është të mbushë burimet njerëzore. Ne po e çojmë gjithë sektorin e punësimit, po e çojmë jashtë. Dhe neve çfarë po bëjmë në të tillë? Po marrim nga jashtë, po marrim nga Bangladeshi, nga Filipina, nga Nepali, për sektorin e turizmit. Sa efektive ka rezultuar, sepse në ato trendet e fundit që tregohet që nuk po zgjallin më të vinë as në Shqipëri, pra nuk po zgjallin as kompani të marrin më të huaj, sepse kostot të cilat i duhet për të mbajtur një punonjës nga Bangladeshi apo kudo tjetër qoftë, nuk ka rëndësi. Ideja është që kostot janë ato kosto për këto biznese të cilat i marrin dhe ka rezultuar që në të vërtet, si pas dhënave të fundit, po të regon që edhe këtë trend nuk po rezulton pozitiv të paktën për bizneset sot. Në të paguajnë më shumë, por kanë qenë më produktiv si pas reportimeve të... Po, është të vërtet, kanë qenë më produktiv. Kanë pasur aty, kanë rënë aty, kanë fjetur aty, kanë pasur. Bërë të shkurtoj shumë departamente, shumë staf. Po, Kasapin nuk e bëndot inteligencë artificiale dhe ne i kemi eksportuar drejt Anglisë. I kemi eksportuar drejt Anglisë gjithë Kasapët. Por me gjithë ne i rikthemi temës së diskutimit nga fillimi. Po një kasap do ta gjejmë një tjetër për të shkuar drejt thelbit të problemit. Domethënë ne deri tani jemi duke diskutuar pasoja dhe nuk kemi folur në asnjë fjalë tonën arsyeën e vërtet pse jemi në këtë situatë. Që do të thotë ne kemi nevojë për të kthyer në origjinë dhe për të parë ku e kemi thelbin e problemit. E kemi tek mungesa e vizionit dhe tek mungesa e edukimit. Kur flas për edukim, nuk i referohem fare sistemit arsimor, sepse nuk është ai vetëm edukimi. Ne sot po diskutojmë që po i mësojmë fëmijëve kodimin. Dhe ne që fëmijë po eksportojmë programues.
Un kam marrë në analizë dy shifra që raporton Eurostat, një që është karta blu dhe flasim për individët shumë të specializuar që kanë mbaruar arsimin e lartë, janë specialistë në një fushë të caktuar dhe janë në shifra relativisht modeste, por gjithsesi janë truri dhe të largohen 800-700 në vit është diçka shumë e madhe. Se takon autorizimin për punë sezonale, këtu është krejt e kundërta, njerëz që shkojnë në Itali ose në Greqi për të kultivuar lëreshtrydhet për të vjelur rrushin edhe vajin e ullirit në shumë raste. Këta grupi dytë, ne si mund ta parandalojmë? A mund t'i ofrojmë një punë gjatë gjithë vitit që mund t'jetë më mirë se sa të shkoj 3 muaj në Greqi? Jo, më mjafton t'i njohim tokën, më falin që ndërhyva kështu. Tyre që meren me tokën, me ujin dhe marin, fermerve tanë, mjafton t'u njohim tokën, t'ja u njohim certifikatën, sepse probleme e përna në Shqipëri është bërë një problem madhor, tu subvencionohet lënda e parë që do të inputet, farat, edhe kaq mirë punojnë tokën e tyre dhe ndihen që marrin fitim nga toka e tyre, sa nuk ju bie ndërmend të shkojnë të mbledhin ullin të Greqisë dhe të lëngë ato në Shqipëri. Po vetëm se duhet të sigurojmë edhe tregun se ku ti shesin, se ky është problemi i cili ne këto fermerët tan po e shohin dhe po e shohin vazhdimisht. Vetëm vitin e kaluar që Italia pati probleme me ullirin e vet dhe mblodhi gjithë ullirin ton u gjen tregu. Pra, nëse ti e frymëzon fermerin tënd të qëndroj këtu, do të të prodhoj më mirë. Me cilësi, ti krijon skema subvencionimi që ky fermer ti mbetet një fitim në dorë edhe në rast se pëson një fatkeqësi natyrore se është normale të ndodhi, atëre ai do të gjejë tregun, se do punsoj me incentivat, me incentivat që sot qeveria jep. Po ndalemi në këtë sektor me që e hapëm si diskutim, por me incentivat që jep, kostot të cilat duhet për nxjerrje një produkt në Shqipëri janë shumë herë më të larta se sa në vende të tjera të rajonit. Dhe ne sot po mbahemi Po, nuk e kemi vendosur në strategji. Për momentin jemi akoma në një strategji të cilën ne sot po të referohemi Ministrisë Bujqësisë, jemi tek Akademia Barinjve. Nuk e kemi dalë akoma ndoshta në këtë lloj trendi të cilën ne të kuptojmë realisht ekonominë, duke lidhur ndoshta pak edhe me faktin e turizmit. Sot deklarojnë operator turistik mbyllni shkollat më herët, sepse kemi nevojë për krapune. Pra, shkollat profesionale të hotelerit turizmit. Nuk kemi realisht një strategji të qëndrueshme sa i takon turizmit dhe për shkuar pastaj tek ajo që cilën edhe me të drejtë u kërkua turizmi 12 mujor, sepse janë pikërisht biznese që veprojnë në atë sektor. Ne jemi në kushtet të këtilla, të cilat ne nuk kemi një studim real tregu, nuk nxisim student të shkojnë drejt këtij lloj arsimimi, sepse ato e kanë të sigurt që janë vetëm prej e një punësimi sezonal dhe me atë punësim sezonal ato nuk mund të arrijnë të mbulojnë shpenzimet të cilat mund dalin në argun kohor të një viti me ato pak muaj cilët ato punojnë në turizm. Dhe për të mos thënë që kemi të bëjmë me një treg shumë kaotik, ku ne gjithmonë referohemi jugut Shqipërisë, por ne harrojmë që kemi të bëjmë edhe me Velipojën, kemi Shëngjinin, kemi Thethin, kemi Razmin, që një kamajer atje, një guzhinjer atje, paguhet shumë herë ndoshta më pak se sa paguhet në jugun e Shqipërisë. Dhe nëse ne do të zhvillojmë turizmin, duhet ta mendojmë në spektrin e gjithë territorit shqiptar dhe mos fokusohemi vetëm në zonat caktuara në të cilat ka patur disa zhvillime më të ndryshme për shkak se i gjithë fokusi është vendosur atje. Për të bërë edhe konkluzionet e fundit, zonja Zika, a mundemi që me rritje pagash të mbyllim të hendek të gardhë që kemi me vendet e Europës për të eksportuar individ? Vetëm me rritje pagash dhe pa një kultur pune dhe pa një rritje produktiviteti, absolutisht nuk mund të konkurojmë me vendet jashtë. Sepse këtu duhet jenë paralele me njëra tjetër. Nuk ka se si të rritet paga dhe të marim një produkt shumë larë nga shumë më pak se sa paga. Pastaj unë shikoj një kaos që është në tregë, është ajo që pozicionet e caktuar individësh, profesione kanë zënë vendet e një profesionit tjetër, pra që nuk është rregulluar akoma dhe ende. Dhe vazhdon të jetë një individ të gabuar në pozicionet të gabuara. Dhe individët e duhur janë jashtë ati pozicioni. Të është kapitalizmi pastaj që e vetë regulon tregu. Dhe kjo është kolapsi, jo nuk është tek mungesa, kjo është tek shumë gjërat të tjera që në edukim, në universitet, të talentet, qysh në të vjetare, kopësht e të tjera, që zbërtheja që shumë jashtë tregut mbesin talentet që duhet të kishin menaxhuar vendin dhe vizionin. Vetëm të pagat, që të mbyllet e ndeku imigrimin nga jashtë, duhet fillojnë që turizmi, agroturizmi? Turizmi po përparon, nuk është se nuk po përparon, nivellet e pagave po ka ndryshim, është edhe, unë duha, mendoj që është ajo që
sa po tha kolegu pak më parë, që Emira është të shikojnë edhe vendet e tjera, në që se të shikojnë dhe do standartizohen të gjitha nivellet e pagave, do jetë pak më ndrysha. Që të mos të migrojmë, duhet të fillojmë nga shkolla, nga edukimi. Mendoj unë si prind. Për të mirë të pa shumë optimiste se sa zakonisht në këtë emision, që për pjesën e tregut punës, që edhe për qëndruar në sepse optimizmi është zgjedhje personale. Kam zgjedhur të qëndroj, kam zgjedhur të punoj dhe të jap modelin tim që të paktën unë dhe familja ime këtu jo mbijetojmë, sepse mbijetesa është kushtet kur ne po diskutojmë. Por nëse ne investojmë me sinqeritet, ne do të jetojmë shumë më mirë. Mund ta arrim Kalina? Patjetër. Për sa kohë jemi dhe jetojmë? Nëse do vazhdojmë, nëse do vazhdojmë, nëse ne do vazhdojmë me këto lloj incentivash të cilat ka qeveria dhe me këto lloj fokusi të shfokusuar, ne nuk do arrim askund, por mendoj që nëse ne arrim të prollojmë strategji që implementojmë dhe strategji të implementueshme për realitetin shqiptar, mund të them se mund të bëjmë hapa të sigurt dhe të qëndrueshëm, ndoshta hapa të cilat mund të jenë të vegjël në fillim, por që në fakt ne mund të na ndihmojnë për këtë ekonomi e cila mund të themi që akoma nuk jemi në fazën e kalimit të atij tranzicionit, e përmendim shumë shpesh, themi 33 vite, por realisht ne nuk kemi arritur akoma të kalojmë në një ekonomi të qëndrueshme, sepse nuk kemi arritur të vendosim pikërisht pikat strategjike se ku ne duam të fokusojmë ekonominë tonë. Sepse vazhdojmë 8 orë në punë dhe jo 8 orë punë. Kolindo Vjerdha, Kumëria Zika, Ergesa Stermasi, Mirin Latini, ju falenderoj shumë që ishte dhe mua në Insider. Faleminderit. Faleminderit edhe ju miq që na ndoqët. Natën e mirë, ishemi sërish nesër në orën 20.